Unë e menej që po në koftë drejtësia, po. Po. Në punoftë drejtësia, po. Po, bacë. Jo që ashimi viton, se këta kështë një tonë i kanë liftu se jo që ashimi. Bacë, kush po mërzitet ma shumë? Tea gruja, për djalin. Nuk di, s'ka më thonë, si copa copa. Si copa copa. Si copa copa, po kujtuhet një e. Qëre, më konë e ri, ka përcel kohë një e. Ja punon, ja diçka. Për sot të një, të i përqeta donë e pin ditje të nej. Se s'me punu s'moj, gjo ja që të rri. Vallaj, po qef se pi. Po duhet diçka s'kiqare. Po, e vërtet. Duhet. Ama njerëz po ju vinë shumë. A? Njerëz po vinë shumë me ju po. Shumë faleminderit për njerëzve, po na vinë, po na vizitojnë, po na hjekun mërzi, burra, gra, po, vallaj, për ka moshi, faleminderit për tyne shumë. Bac, E jam i kënaqur edhe Hashimit që po i shkojnë atje, shumë shok, edhe atje hjekën mërzi, jo veç ati po tonë atyne, faleminderit shumë për tyne. Bac, edhe ti ke qenë në Haga, po. A ish edhe ti në Hagë me vizitu Hashimin? Jam Bash me grunë. Qysh kalove? Mirë, mirë kalova, jam tut se mërzit, na po jo nuk jam mërzit qash, po qysh jam tut ja. E, se, po çka me bo. Unë e kom thonë, jam vjetrue, shumë edhe degja, se vëlloj pa shku, bilin një mujnë që du kësha gjeti banes, edhe isha shku, ai sa leon me po aty, ai dita dyja, në tri dita, në jota, po sha zotë se kësha leon. Po s'ka fuqi, s'ka fryma, shuta koti. Po edhe ato janë të e vizitu shumë njerëz, shumë shok janë të shkuar. Shumë, shumë faleminderit, faleminderit për tyne. Qysh ish ai kur e pati? Qysh ish? Mirë, mirë. Çka thojke, bac? Jo, kur gjë valla veç aty, s'kesh fjatë gata, qysh jetë e kje, qysh po shkon, qysh. Kush u mërzit ma shumë, jo ai? Po sha zotë, s'di më të kallëzu. A dy palë të bashkë? Unë vete nuk e posh, a? Vete nuk e posh, a, po... Kështu nuk jem mërzit ashtu, se ka gjithë shka. Mu nalë, mu kujtu, e mu kujtu, po qysh mu mërzit. Nuk mërzit na fort, se e di se shku për faqet bara. Kush nuk mund më thet, të ka bon djali qështu ja, qështu ja, qështu ja, qështu ja, qështu. Ajo nerë, o nerë.